është shumë e vërtetë sa po thot aja në aspektin e pasigurisë cilët e bën Serbia, jo Kosova. Po thot nuk i ka ofruar mbështetje në Kurti. Jo Serbia, Serbia është... jo Serbia, kriminelt e cilat e ka instalu Serbia zyrtare, cilat nuk janë tu terroru shqiptart, veç sërbët brenda komunitetit. Edhe shqiptart dhe sërbët. Nuk jam sigur shqiptart. Por, mos e heroni zotri Baktiri, që qeveria të shtetit e Kosovës e kanë përforcu listën sërbe, qindrat edhe mijat vendat e punës, edhe qeveria e zotri Ramush Haradinajt edhe zotri Thaci e ka dërgun duar të bosat e listës serbe. Ju e keni përfërsu et atë listën serbe së bashku me Beogradin zyrtare. Për çfar arsye që erdhën tashë po mirë, po çfarë është dashur tani? Është dashur që përfaqësuesit e institucionit ta respektojnë vullnetin politik serbe, apo jo? Ajo është. Ju vetë keni thënë me një farë forme në debatet e kaluara që nuk duhet përsëritet situata si kurse që kishtë ndodhë në regjimin e Miloševićit, ku zgjedhe në Drenici vidon të Miloševićit në 98% duke mos patur as 1% sërbë. Ta një shqiptarët është dashur ta ndjekin me një farë forme në Kosovë legitimitetin e sërbëve. Po, edhe dhe sërbëve ka votuar sërbëskën. Edhe nduart e kriminelve. Edhe qysh aplikon një sërbi zakonshëm për punë në veriu e shtetit e Kosovës? Për punën në buxhet e shtetit të Kosovës, rregull, prej nesër edhe ti, edhe djali yt, edhe gryja yt jeni ju i punësuar, por ne dojmë 100 votat për listën serbe. Qeveria e shtetit, ish qeveria të shtetit të Kosovës, e kanë myt demokraci, e kanë myt pluralizmin në veriun e shtetit e Kosovës, e kanë dikmu me plot fuqi ndërtimin e atë trupin kriminele në veri. Edhe tash e kemi një kryeministër e re, cili pa dallim kriminelt nga veriu. Jo, zoti Kurti, une edhe 40% e banorve në veriu të Mitrovicës nuk jemi kriminelt. Okej. Okay. Baktiri, thotë askush banorëve qytetarëve të rëndom të pjesës e veril nuk ju thotë kriminal. Por bandat kriminale të cilë... Përforsuar nga qeveria e shtetit e Kosovës, bështetur nga qeveria e shtetit e Kosovës... Cilë qeveria ki fjale? Ramush Haradinajt, e zotri Thaçit... Qeverit e kaluar? E Isa Mustafës... Ajo është diçka tjetër. Ajo është... Në qofë se flasëm... Ku ka qenë pjesë edhe zëve në vendës të Baktiri. Për të kalumën, unë kam me pol bashkëm së te. Regut, edhe dy vjetë është në pushtet zoti Kurti. Në në falë. A e ka pretu të komunitet serbe që do me open, që do me qenë një... Dialog brendshme. Dialog brendshme. Edhe deri ku e kemi erdhë... Në dëgjami. Qfar kryeministri është ai asë njëherë në komë se ka vizitu qendër e Mitrovicës Veriore? Ku është problemi? Apo lëmë të përgjithë? 20% e banorëve në veriu e kemi prit atë reformatori erdhë, e kemi